Juria ndërkombëtare përzgjedh 5 studio të huaja në konkursin për vijën bregdetare të qytetit të Vlorës. 110 studio vendase dhe të huaja paraqitën interes për këtë konkurs, nga të cilat 45 paraqitën projekt propozimet për shndrimin e vijës bregdetare të Vlorës, 5 kilometër të gjatë. Mes tyre, juria përzgjodhi 5 studio të cilat do të vijojnë konkursin në fazën finale. Duhet të theksoj se konkursi ishte anonim, dhe juria e ka bërë përzgjedhjen e saj vetëm mbi bazën e propozimeve të mbritura dhe pa ditur identitetin e atyre që propozonin. 5 të përzgjedhurit që do të vinë të prezantojnë propozimet e tyre për para publikut të Vlorës janë: të bëra nga këta arkitekt, Djamel Klush, i cili ka një studio, një praktik në Paris të Francës, Martino Tatara, i praktikës Dogma, me një eksperiencë në Belgjikë dhe Itali, Simon Hartman, me një eksperiencë dhe studio në Zvicër, Matthias Bauer, vjen nga Gjermania, dhe i fundit, Xavier De Gator, i cili vjen nga Belgjika. Më datë 21 shkurt, në Vlorë do të bëhet prezantimi i projekteve të 5 studiove finaliste, përveç përzgjedhjes së fituesit do të shpërndahen edhe çmime për studiot e tjera, ndërkaq që është bërë thirrje qytetarëve të Vlorës që të jenë të pranishëm në prezantimin e projekteve. Studiot që kanë përgatitur 5 propozimet e përzgjedhura do të ftohen në Vlorë më datë 21 shkurt për të prezantuar projektet e tyre drejt për së drejti për para jurisë ndërkombëtare dhe qytetarëve të Vlorës. Aty do të përzgjidhet edhe fituesi i konkursit dhe do të ndahen çmimet e paracektuara. Do të ketë 3 çmime për 3 propozimet më të mira, si edhe një çmim special për studion më të mirë vendese. Ju rikujtoj që ka 15 aplikime nga studio të trevave shqiptare. Ftojmë të gjithë qytetarët e Vlorës të na ndjekin drejt për drejt nga salla e teatrit Petro Marko, por edhe nga një ekran i madh i cili do të vendoset në hyrje të këtij teatri, më datën 21 shkurt e premte nga ora 10:30 deri në shpalljen e fituesit. Përveç prezantimit të projekteve të përzgjedhura, në Vlorë do të bëhet edhe ekspozimi gamës së plotë të 45 propozimeve të ardhura në këtë konkurs.